Kemi sot të ftuar Valmir Mustafën. Do të flasim për një organizim Gaflosk që organizon një trajnim me gazetar, i cili do të jetë në lidhje me një platformë që do të tregoj edhe mënyrat për të përmirësuar dhe për të lehtësuar çasjen në dokumentet publike. Për më shumë detaje do të kuptojmë edhe gjatë bisedës me Valmirin, të cilin tashmë e kemi në studio. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Na trego për hapjen e këtij organizimi, po, edhe për pjesëmarrjen e gazetarëve. Në mujt e kaluam kemi punu në ndërtimin e një platforme e cila ka për qëllim me lecu qasje në dokumente publike. Ideja këtu është që se cili qytetar që është interesum për me u informu rreth do një problemi ose diçka që i interesan ati ose asaj, mundet me u fut në platformë dhe me ba një kërkes shumë të thjesht ku ajo kërkes mënyrë automatike i drejtohet institucionit të caktum për dhe i dërgohet kërkesa, në ndërko e gjithë ky proces është në fond digitale dhe është i automatizum ku më pas edhe informohet edhe zyrtari që ka marrë kërkesën dhe është ajo koha ligjore kur pritet për me e këty mbrapa përgjigjen e tjerë e tjerë. Pra, pak a shumë i shpjegova hapat e platformës, ndërsa trajnimin e sotëm e gazetare kemi më shumë trajnim informus edhe në aspektin teknik se si funksionon platforma, po edhe në anën tjetër që dhe ti informojmë për një mjet shtes që sapo e kemi fillu, e kemi lansu, që i hynë në një farë mënyre në punë dhe ju lecëm punën gazetarve kur bajnë kërkesa për qasje në dokumente publike ose vetëm për informim në të diçkaje që atyre ju interesan. Sa është e rritë qasja edhe sa ka njohuri qoftë qytetarët, qoftë gazetarët që mund dhe të shfrytëzojnë to qasje në dokumente publike? Po, për shkak se e kemi vrejt, jemi duke shudzu shumë platformat të ndryshme në këtë rast të rjetet sociali, janë mama të përdorushme, kur jenë punat e ndonjë kërkes ose të diçka që dojmë me dit. Ndërko, me e-mail zakonisht mbesin të mbyllura, për shembull unë i dërgoj e-mail një zyrtari, është mbyllur edhe nëse nuk ma kthen, nuk është që diçka po shihet. Ndërsa përmes platformës gjithçka do të jetë transparente. Këtë rast edhe kërkesa bëhet në fond transparente. Kërkesat janë të qasshme, mundesh me i kërku, mundesh me u qas edhe me pa realisht se qysh është përgjigje dhe cili informacion është marrë. Kjo ideja e platformës është që gjitha kërkesat, po edhe nevojat e qytetarëve me u bashku në një platformë dhe me pas ma letë mi pa kërkesat e tyne, po në anën tjetër edhe në aspektin e transparencës ose llogaridhënies, institucionet tona kanë duhet me pas në këtë rast një qasje pak ma të letë dhe ma të drejt për drejt me qytetarët. Në këtë rast ne shohim direkt, shohim se sa prej kush për institucioneve është ma responsive rreth kërkesave dhe cila prej tyne realisht po e lecëm punën e qytetarëve më shumë. Pra edhe këtu përmes platformës krejt që është transparente e shohim shumë mirë se cili prej institucioneve formot një falë lojgare, cili institucion është ma përgjegjës dhe ma i shpejtër atë kërkesave që qytetarët kanë. Valmir, për me realizu një platformë të tillë, me siguri është dashur me pasa dhe bashkëpunim. Çka ka qenë sfiduese deri sa u formu? Kjo platformë është po bëhet në mbështetjen e National Endowment for Democracy, ndërsa për zhvillimin e saj realisht ne jemi për shkak se si flosk ne jemi organizatë që promovon softverin e lirë dhe me kod burimor të hapur. Këtë rast platforma të tilla ekzistojnë nëpër botë,
Unioni Evropiane ko Ask the EU, në Britani është What Do They Know, ndërkohë e përdorim një platformë open source në këtë rast, ku e adaptojmë e zhvillojmë për nevoja tona. Në këtë rast, zhvillimi ka qenë më i lehtë, se veç është platformat janë të qasme, kodi është, dhe për neve si organizate cila promovën kulturën e hapën, një orit e hapëra, e kemi pa të udhës të ndërtojmë këtë platformë për Kosovën, ku edhe e drejta për informim mbrohet me leqë që t'ju japim qasje sa ma t'let për me i kërku të drejtat e tyne për informim tek institucionet tona në Kosovë. Edhe, që shi keni preqëmërit, cilat jenë preqëmërit të eja, këtë aspekt, a do t'a shfrytëzojnë? Po besoj që mbrenda vitit edhe vitit tashëm gradualisht duke u popullu, duke informu për qytetarët që ekziston një platformë e tillë, presim që unë me u shfrytëzu prej tyne. E në këtë rast edhe me ndihmës të gazetarëve besoj që ka me lehtësu shumë a shumë punën, për shkak se qytetarët ka nevoj për me pasë qysh duhet me u banë një kërkes, ndërkohë kur popullohet dhe platforma me kërkes atëre dhe është shumë e lehtë edhe për qytetarët me fillu me shfrytëzu. Pra një farë mënyrë këtu po mundohemi me lehtësu edhe punën e gazetarëve, po edhe me edhe tek qytetarët me kuptu që kanë të drejtë për informim, është e garantume me ligjë dhe realisht me ndihmu njëna tjetrës, po edhe nënën tjetër me përmirësu edhe shërbimet e institucioneve karshi qytetarëve të Kosovës. Po, keni edhe këtë trajnimin për gazetarët, po. Në të regosë, sa ka qenë interesimi për me marë pjesë? Ka interesim, realisht, kriteret veçanta nuk ka, realisht është trajnimi i dedikum për gazetar. Ideja është këtu që të mësojmë rreth platformës më shumë në aspektin teknik. Ti marim shembull disa platforma që janë që gjindër në përbot dhe bashkarisht me gazetar të punojmë për me e pasuru platformën me përmbajtje. Pra punëtëria është ndërlidhët me aspektin teknik, ndërsa gazetarëve ju mbetet pjesa e përmbajtjes me popullu. Kjo është ideja, po edhe në anën tjetër edhe është një mënyrë e mirë që edhe me ndihmën e gazetarëve ta përhapim sa më shumë këtë mundësi, këtë mjet që ekziston tani. E përmende edhe përdorimin e kësaj lloj platforme në vendet tjera, sa përdoret atje? Përdoret jashtëzakonisht shumë. Për arsye se tena, ndoshta për shkak se veni më i vogël, për me shku me taku një zyrtar është shumë e lehtë. Por dikush ka, pezojmë në Britani, qasjen e ka shumë afshtirë për me shku, pezojmë për një venit caktum në një vend caktum, me hup të nditën ose të njavën për me shku me marë një informat. Kështu që përmes kësaj platforme ju lehtësohet shumë qasja në informim, edhe kërkesa është kur të këshyrë është si me shkru një mesaj, realisht është një shablon, ku të e formësan, e zgjedhë institucionin ku përdo me dërgu, edhe mbrenda afatit ligjor që është më duket 15 dit, duhet me tu përgjigjë institucionin. E zakonisht edhe mundohen me u përgjigjë mbrenda afatit ligjor, përshka këtë presionet që mandej e kanë prej qytetarëve. Në Spajnë, e di që përdoret, jashtë zakonisht shumë, po ashtu e përmena në Britani dhe në Unionin Evropian. Të shkëto i kemi si shembuj edhe na jemi të mënu me adaptu në... Në përvecu, po. Valmir, sa keni gjithë për kraj edhe prej institucioneve në këtë aspekt? Po, janë të hapur, po më nëjë financimin ose mbështetjen financiare, realisht e kemi marë prej NEDit në këtë rast. Me institucionet jemi të mëndu me i gjithë zyrtarët që janë që punojnë për informim, realisht edhe që kanë punë këtë, janë të qasëshëm, për shkak edhe punës që e bajnë, edhe nuk është që deri tash kemi hasë në ndonjë vështirësi, që që thash, na po mundohen platformën edhe me popullu me përmbajtje për nënën tjetër edhe me popularizu, që një farë mënyrë ma ne i tjetë një farë lojgare në ndërmjet institucioneve se kush për jetë ma responsive, ma
për gjegjes ndaj kërkesave që qytetarët kanë. Kur flasë për institucionet, janë institucione komunale, janë edhe institucione shtetërore në këtë rast, më tonë, në plot drejtori komunale, qoftë në Prishtinë, qoftë në qytetet të ndryshme të Kosovës. Valmir, pse ka mungu deri tash një platforme tillë? Pse erdhi koha tani të lansuar? Ndoshta për shkak se jemi shumë të orientu si që është njëra digitalizimit, 2020 e tutje ka pas një hovë të madhë kërkesa për digitalizim të plot mjeteve që i përdorim. Ndërko qasja deri tash ka qenë goxha e vështirë ose jam përdorë platforma që nuk duhet të përdorën këtë rast për qasje në dokumente publike. Ndërko është punu jashtëzakonisht shumë për hapjen e qoftë dokumenteve në për institucionet ndryshme, por janë të shpëndame në për faqet e tyne e tjerë. Edhe besoj që është kriju një momentum tani për tani me kriju një platformë ku realisht shërben si u lidhse për të gjitha platformat ose website-at ose hapsirat ku ekzistojnë ato dokumente, ku ekzistojnë ato informata që qytetarët janë të interesuar me i ditë. Pasi kjo platformë është në shërbim të qytetarëve, përveç gazetarëve të cilët do të jenë pjesë të trajnimit, a do të organizoni edhe ndonjë aktivitet me vetë qytetarët, ndoshta kanë edhe ide shtesë për platformën apo si e keni menduar? Po, për momentin jemi përqendruar në këtë trajnimin e sotshëm, më pas do ta kemi një informim më gjithë për fshirës për platformën. Kemi para pa një video animacion se qysh bëhet një kërkesë e cila do të përhapet në rrjetet sociale. Më pas edhe të qytetarët do të inkurajojmë me bë kërkesa dhe do të shohim qoftë edhe me video prej mesazhe prej atyre qytetarëve të cilët kanë bërë një kërkesë dhe realisht i ka rezultuar suksesshëm. Domethënë është goxha e lehtë edhe vetë çësia dhe kërkesa, shtrimi i kërkesave në platformë. Jemi farën fund bisedës, kemi lanë diçka pa përmend që është rëndësishme në lidhje me platformën? Besoj që imbulum gjitha, na jemi shumë të entuziasmum me po procesin edhe zhvillimin e krejt kësaj iniciative që kemi ndërmarë, e po besoj mas një vjetë i ritakum dhe flasim plat prapë dhe shohim sa kërkesa jo mba, qysh përshkon në përgjithsi dhe ku matutje, se ideja është me vazhdu, nuk është që është veç një sen që pëndodh tani, po me vazhdu me vite, shumë vite me radhë, se aty po krijohet një bazë e mirë, ku mane edhe qytetarët vetëm hinë si në Google mi lyp kërkesat ose edhe me parashtru kërkesat. Diçka që na preokupon çdo ditë si qytetare, që sigurisht është shumë e nevojshme. Uroj që shkoj gjithçka mbare mirë, ashtu si e keni menduar. Faleminderit. Faleminderit për kohën që gjetëm, më na sqegu. Vazhdojmë tutje me muzikë, rikthehemi në studio pas pak me të tjera informacione.